Përshëndetje të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve ku ndër të tjera do të ndiqni tension në Shkodër ku ka edhe miting edhe protest. Socialistët prezantojnë kandidatin e tyre për kryetar bashkie për zgjedhjet e 30 qershorit te pedonalja e qytetit. Në miting është edhe kryeministri Edi Rama, por bashkia nuk i ka dhënë leje. Demokratët kanë nisur protestën ku janë përplasur me forcat e policisë. Kryeministri Rama tha gjatë ditës në parlament se më 30 qershor do të votohet. Ai tha se me vendimin e saj për të penguar mitingun e Partisë Socialiste sot në Shkodër, Vultana Ademi mund të ketë në plan të bëjë 1 2 prill. Rama tha se drejtuesit e opozitës nuk do t'i shpëtojnë drejtësisë. Për Lulzim Bashën nuk ka asnjë marrëveshje për zgjidhjen e krizës politike në vend, pa ndëshkuar të gjithë ata që kanë kryer krime elektorale. Kryetari i Partisë Demokratike e cilëson Ramën timonierin e vjedhjes së votave në të gjitha zgjedhjet që ka zhvilluar. Basha paralajmëroi Leshajn dhe kupolën e policisë. Zhvillimet e nxehta në vendet e Ballkanit Perëndimor e kanë detyruar Shtëpinë e Bardhë që me një urdhër të zgjasë dhe me një vit gjendjen e emergjencës kombëtare për vendet e këtij rajoni. Emergjenca përfundonte më 26 qershor, por Shtëpia e Bardhë e ka shtyr edhe një vit. 10 fëmijë që nuk dëgjojnë kanë mbetur peng i lojrave me një tender për blerjen e pajisjeve të tyre të dëgjimit. Për të kishte përfunduar, por mjekët e SUT-s thonë se Komisioni i Prokurimeve e ka zvarritur duke kërkuar ndryshime teknike në mënyrë të vazhdueshme. Ka tension në Shkodër ku ka edhe miting edhe protest. Socialistët prezantojnë kandidatin e tyre për kryetar bashkie për zgjedhjet e datës 30 qershor te pedonalja e qytetit. Në miting është edhe kryeministri Edi Rama, por bashkia nuk e ka dhënë leje. Demokratët kanë nisur protestën ku janë përplasur me forcat e policisë. Ne do të lidhemi tani me gazetarët tanë në Shkodër që po ndjek nga afër protestën, Anila Hoxha dhe Klodian Zhivani, dhe po ndjekin që prej disa orësh mitingun e socialistëve dhe protestën e demokratëve, zhvillimet atje pra. Fillimisht do të lidhemi me Anila Hoxhën. Anila, përshëndetje. Si është situata te pedonalja, duket që ti e rënduar nga gazi i lotësielës pas tensioneve ku demokratët u përplasin me policinë? Përshëndetje, Monika, në fakt në këtë momente që unë po flas janë ndihen ende efektet e gazit lotësielës. Pati të paktën mbi 4 herë protestuesit tentuan të çanin kordonin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë, pasi ata refuzojnë dhe kundërshtojnë vizitën e kryeministrit, i cili pritet të mbëri dhe të mbajë fushatën elektorale disa metra më tej. Dhe për këtë arsye Shkodra, le të themi në tonë është blinduar, përveç forcave të ndërhyrjes së shpejtë që i takojnë Shkodrës, pikërisht këtu ka forca ndërhyrjes së shpejtë në të gjitha rrugët që lidhen me pjesën ku do të zhvillohet dhe të mbahet mitingu elektoral. Ndërkohë, në fillim menjëherë sapo nisi marshimi nga Bashkia e Shkodrës drejt vendit ku do të zhvillohet mitingu, protestuesit e marshuesit tentuan të çajnë kordonin në mënyrë që të kalonin dhe të parandalonin në formë proteste vizitën e kryeministrit, por ata nuk u lejuan, e menjëherë nga konfrontimi fizik forcat e ndërhyrjes së shpejtë reaguan duke hedhur gaz lotësielës. Kjo ka sjellë fillimisht solli sëmbrapsjen e protestuesve, të cilët pasi qëndruan disa minuta larg vendit ku ndiheshin efektet e gazit lotësielës, u rikthyen sërish, pati madje edhe hedhje të sendeve të forta në drejtim të forcave të policisë, po edhe lëndë piroteknike, ndërsa policia ka bërë reagimin gjithmonë duke hedhur gaz lotësielës, çka ka sjell edhe shpërndarjen e protestuesve. Në këtë moment zonja Ademi, Agenda është këtë e thjeshtë. Ne kemi dalë për t'i thënë të gjithë qytetarëve të mbarë Shqipërisë. Kemi dalë për t'i thënë të vërtetën përmes zërit ton, real dhe të vërtetë. Kemi dalë për mi thënë të gjithë shqiptarëve kudo ku ndodhen, të gjithë ndërkombëtarëve kudo ku ata janë. Ne jemi në emergjencë kombëtare. Ne jemi në rrezikun më të madh që kena pas periudhës 1944. Edhe Enver Hoxhës ja ka kaluar kjo qeveri. Kurse se sot i është bashkuar monopolit, monizmit, diktaturës edhe krimi. Krimi që ka marrë çdo sektor të jetës tonë. Prandaj na kena dalë vetëm
na kena dalë këtu vetëm me thënë të vërtetën. Dhe e vërteta jonë është kjo. Rama nuk mund të qëndrojë në krye të këtij shteti. Kurse si, ne nuk do ta lejojmë këtë. Ne kemi dalë për me thënë që gjiknurët me kompani janë kriminalët që kanë varfnu dhe kanë bërë me ikë të gjithë mbar Shqipëria nga Shqipëria. Prandaj ne kemi dalë të marshojmë në qytetin e Shkodrës. Unë i bëj thirrje. Unë i bëj. Ishte në kopë. Unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të ndershëm, të majtë dhe të djathtë, edhe atyre që janë pas policisë së veshur me skafandra. Ka njerëz të thjeshtë ky qytet, ka njerëz të ndershëm ky qytet, ka njerëz të mirë ky qytet. Jo, nuk mund t'i përdhunoni njerëzit e qytetit të Shkodrës. Ne na hodhën pafundësisht gjatë gjithë kohës, vetëm se bërtisnim kundër kryeministrit dhe kundër klikës, na hodhën helm, gaz lotjellës, ujë, helm dhe prap jemi këtu. Nuk kemi ndërmend të lëmë shtëpitë tona, nuk kemi ndërmend të largohemi nga qyteti jonë. Jemi larguar një herë në vitin 1990 me eksodin e madh. Jemi kthyer në vitin 2005 me shpresën e madhe për me ndërtu Shqipërinë. Do vazhdojmë ta ndërtojmë Shqipërinë. Ne kurse si nuk mund të lejojmë një klik mafioze që pra merr shpirtin. Ndryshe, ose do jemi të gjithë në burg, ose do jemi të gjithë jashtë Shqipërisë në një eksod masiv. Zonja Ademi, protesta do jetë. Ndërkohë jemi duke ndjekur dhe thirrjen e kryetares së Bashkisë së Shkodrës nderuar teleshikues për një protestë kundra ardhjes së kryeministrit Edi Rama në qytetin e Shkodrës, ku ai pritet të zhvillojë dhe mitingin e tij elektoral. Do të lidhemi me gazetarin ton atje dhe është duke ndjekur dhe atje Klodian Zhivani. Klodian, përshëndetje, më dëgjon sa është distanca e demokratëve që po protestojnë nga pedonalia ku po mbahet mitingu i socialistëve? Atëherë distanca mund të themi se është diku te 100-150 metër maksimumi, për shkak se protesta e demokratëve këtu pas mejet është në pedonale, ndërsa i ndajnë vetëm 100-150 metra nga sheshi qendror. Është gjitha barriera e krijuar nga forcat speciale që bën ndarjen mes dy kampeve, pra kampet opozitar dhe atij mazhrancës. Ka patur përplasje të forta, ashtu siç e tha edhe kolegja Hoxha. Me këtë moment po mund të them se pika më kritike ka qenë momenti kur u tentua të merrej një autoambulancë. Ajo erdhi realisht për të marrë dy persona të lënduar dhe tentuan simpatizantë të Arbenit. Ja, le të ndjekim pamjet tani të autoambulancës. Le të ndjekim. Ja, tek janë dhe planet e autoambulancës që ka shoqëruar edhe qytetarët që kanë marrë pjesë në këtë tension që është krijuar në Shkodër. Klodian, po, a ka mbritur, Klodian, dhe një pyetje, a ka mbritur kryeministri Edi Rama ndërkohë? Ai ka qenë në vallë për momentin ende nuk ka mbritur. Tjetër elektoral, po. Po. Realisht takimi në Shkodër ka qenë parashikuar për në orën 19, por siç duket është shtyr dhe do të zhvillohet tani në këto momente, ndoshta kjo është edhe arsyeja sepse u acarua situata. Duhet ta themi se kryeministri Rama ka dy rrugë të tjera për të mbërritur këtu në vendin ku është përcaktuar zona për të mbajtur mitingun Partia Socialiste. Klodian, kush e drejton këtë marshim proteste dhe çfarë kanë deklaruar ndërkohë demokratët? Përveç zonjës së Ademit. Po, ata vjojnë të theksojnë të njëjtën gjë që Rama nuk është i mirëpritur në Shkodër, dëgjohet edhe nga thirrjet e tyre. Ata pretendojnë se Rama nuk është i mirëpritur në Shkodër, as Rama, as Partia Socialiste dhe kërkojnë lirimin e Bart Spahis. Sipas tyre gjithmonë, kjo është një periudhë rikthimit të diktaturës me gjithë këto forca policie dhe këtë gatishmëri. Mirë, Klodian, të falenderoj për momenti, për këtë raportim të drejt për drejt nga qyteti i Shkodrës. Do të ndjekim tani të nderuar teleshikuese edhe një sinkron apo fjalë të kryeministrit Edi Rama, pikërisht nga bahu idejes në pritje të tij në qytetin e Shkodrës. E ndjekim. Sot është dita që të gjitha kenë qartë. Në 30 qershor nuk është thjesht çështja se kush do të jetë kryetari i ardhshëm i bashkisë. Po është çështja se mbas 30 qershorit nuk do të ketë më parti politike që mandatet e popullit i djegin kur dun dhe me popullin si mish për top duan të djegin rrugën e të ardhmes së të gjithë fëmijëve tanë. Ata të shkojnë të sulmojnë qendrat e votimit me teorinë janë pronë e bashkisë dhe ne zbatojmë dekretin e kujt? Cilin dekret? Gjykata kushtetuese e ka thënë shumë qartë, e ka thënë gjykata kushtetuese, jo unë, që çdo çështje që lidhet me zgjedhjet nuk është çështje e gjykatës kushtetuese, është çështje e administratës
dhe e gjykatës zgjedhore, që është kolegji zgjedhor. Është kaq e thjeshtë. Kjo është i loj fjalësh. Ilir Meta e ka bërë antidekretin pikërisht që ndodhte kjo. Kam 10 ditë thot që e kam nxjerr, edhe nuk po shoh që të reflektojnë. Jo, në fakt, ke 10 ditë që e ke nxjerr dhe vetëm i ke hedhë benzinë zjarrit. Dhe është era e parë, mos e harroni, era e parë në historinë e këtij vendi që Shtetet e Bashkuara i drejtohen me emër dhe me mbiemër, jo me parime. Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi janë përgjegjës për çdo lloj gjëje që ndodh në kundërshtim me vlerat, parimet, rregullat e ligjit. Dhe i kanë paralajmëruar publikisht se do t'ju vënë vizën. Por për Lulzim Bashën nuk ka asnjë marrëveshje për zgjidhjen e krizës politike në vend, pa ndëshkuar të gjithë ata që kanë kryer krime elektorale. Kryetari i Partisë Demokratike e cilëson Edi Ramën timonierin e vjedhjes së votave në të gjitha zgjedhjet që ka zhvilluar. Basha paralajmëroi Leshajn dhe kupolën e policisë, ndërsa gjatë paradites priti në zyrë dhe ambasadorin britanik në Tiranë. Lulzim Basha kushtëzoi arritjen e një zgjidhje politike me ndëshkimin e të gjithë atyre të cilët kanë kryer krime elektorale. Kryedemokrati bëri publike kushtin e tij, pas përfundimit që ai ka nxjerrë nga publikimi i përgjimeve të Bild. Praktikisht në Shqipëri janë vjedhur të gjitha zgjedhjet që ka organizuar në mënyrë masive në të gjithë vendin. Asnjë marrëveshje politike për daljen nga kriza nuk do të mund të arrihet nëse pika numër 1 e saj nuk do t'jetë ndëshkimi i vjedhësve të votave. Kjo kupol kriminale, të gjithë anëtarët e saj do t'jenë shpejt para drejtësisë së pavarur. Për përplasjet në bashkitë e drejtuara nga demokratët, Lulzim Basha pati një paralajmërim me tone kërcënuese për kupoljen e policisë duke nisur me ministrin e Brendshëm. Sandër Leshaj shkëlqen në shërbimin e tij. Secili prej jush, bandit me dhe pa uniform, nga Ardi Veliu, deri tek Roland Hysat me shok, në qelin ku sot është Barspahia, do t'jetë nesër njëri prej jush. Pasi Basha i tregoi burgun, reagoi Sandër Leshaj, i cili i kujtoi Kryedemokratit se nuk ishte në kushtet për të kërcënuar. Lulzim Basha vazhdon të hedh natën zjarr dhe ditën kërcënime kundër shkollave, zgjedhjeve, policisë e të tjerë. Natën bëhet guerrilas dhe ditën prokuror, ndërkohë që është thjesht një i pandehur i shumëfisht, keqardhje për degradimin. Do të shkojmë edhe një herë në Shkodër të nderuar teleshikues për të parë dy zhvillimet kryesore politike që po ndodhin atje, tek protesta e demokratëve, të cilët janë kundër ardhjes apo zhvillimit të mitingut elektoral të kryeministrit Edi Rama me qytetarët e Shkodrës, por edhe pamje që vijnë drejt për së drejti pikërisht nga ana tjetër e qytetit të Shkodrës, atje ku do pritet të zhvillohet mitingu elektoral i kryeministrit Edi Rama me qytetarët e Shkodrës. Ja këto pamje live, pak qaste më parë në anunquam apo raportuam nëpërmjet gazetarëve tanë, Lodian Zhivani dhe Anila Hoxhës, tensionin apo kaosin që kishte përfshirë qytetin e Shkodrës, ku kishte edhe miting edhe protest. Socialistët pritet të prezantojnë kandidatin e tyre, siç dhe ne e anunquam për kryetar bashkie për zgjedhjet pra të 30 qershorit tek pedonalja e qytetit, atje dhe ku ndodhet dhe kamera jon. Në miting ndërkohë pritet të vi kryeministri Edi Rama nga momenti në moment, ndërkohë presidenti Ilir Meta i ka bërë apel palëve të nisin me njëherë dialogun për zgjidhjen e krizës. Ndërkohë 10 ditë nga dekreti presidencial që anulloi zgjedhjet e 30 qershorit, kryetari i shtetit thotë se shpresonte se vendimi i tij do të qetësonte dhe normalizonte situatën politike, duke i dhënë vendit një datë të re zgjedhjesh vendore gjithëpërfshirëse dhe demokratike. Sipas presidentit Ilir Meta, nuk është momenti për prova force, për retorik përçarëse dhe provokuese, por për maturi dhe përgjegjësi të lartë për interesat kombëtare të vendit dhe vazhdimsinë e integrimit evropian, ka përfunduar fjalën e tij presidenti i Shqipërisë Ilir Meta. Ne vazhdojmë të jemi live të nderuar teleshikues drejt për së drejti nga qyteti i Shkodrës në pamjet e dy anëve të tij, të protestantëve, pra të protestuesve demokratë, të cilët kundërshtojnë mbërritjen e kryeministit Edi Rama në qytetin e Shkodrës dhe anën tjetër të këtij qyteti, qytetarët të cilët presin të zhvillohet dhe mitingu elektoral që është parashikuar nga kryeministri Edi Rama në qytetin e Shkodrës, ku do të prezantojë dhe kandidatin për kryetar bashkie në këtë qytet për zgjedhjet vendore të datës 30 qershor.
Do të themi në studio tani me të tjera zhvillime. Zhvillimet e nxehta në vendet e Ballkanit Perëndimor e kanë detyruar Shtëpinë e Bardhë që me një urdhër të zgjasë dhe me një vit gjendjen e emergjencës kombëtare për vendet e Ballkanit. Emergjenca përfundonte në datën 26 qershor, por Shtëpia e Bardhë e ka shtyr edhe me një vit. Shtëpia e Bardhë vendosi ta zgjasë me një vit emergjencën kombëtare në lidhje me Ballkanin Perëndimor, të shpallur me urdhër ekzekutiv më 26 qershor të vitit 2001. Në një deklaratë të lëshuar me këtë rast kujtohet se presidenca amerikane e shpalli në atë vit emergjencën kombëtare lidhur me këtë rajon për të trajtuar, siç thuhet, kërcënimin e pazakontë ndaj sigurisë kombëtare dhe politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara, që vjen nga veprimet e personave të angazhuar ose që ndihmojnë e sponsorizojnë apo mbështesin dhunën ekstremiste në Republikën e Maqedonisë, e cila sot njihet si Maqedonia e Veriut. Kjo gjendje e emergjencës kombëtare, thuhet në deklaratën e Shtëpisë së Bardhë, do të trajtonte edhe kërcënimin që sjellin veprimet e atyre që pengojnë zbatimin e marrëveshjes së Daytonit në Bosnjë e Hercegovinë, ose rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për Kosovën. Presidenti amerikan ndryshoi këtë urdhër në vitin 2003 për hedhjen e hapave shtesë lidhur me aktet që pengonin zbatimin e marrëveshjes kornisë të Ohrit të vitit 2001. Veprimet e personave që kërcënojnë paqen dhe përpjekjet ndërkombëtare për stabilizim në Ballkanin Perëndimor, përfshir aktet e dhunës ekstremiste dhe aktivitetin pengues, vazhdojnë të përbëjnë kërcënim të pazakontë për sigurinë kombëtare dhe politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara. Për këtë arsye, emergjenca kombëtare duhet të mbetet në fuqi përtej 26 qershorit 2019, theksohet në deklaratë. Në bazë të këtij arsyetimi janë hartuar lista të zeza politikanësh të cilëve u është ndaluar udhtimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e u është ngrirë pasuria që mund të kenë pasur atje. Një nga nismat më të fundit të mazhorancës është edhe ndryshimi i kodit penal për të vendosur penalizim me ndalim udhtimin jashtë vendit të personave që kryejnë krime zgjedhore, por çfarë mendojnë njerëzit për këtë mas? Juli Ristani ka pyetur disa nga qytetarët. Kryeministri i vendit deklaroi se kodi penal do të ashpërsohet për ata që kryejnë krim zgjedhor. Personi që cënon në zgjedhjet e lira do të vuajë dënimin me burg dhe do të privohet nga e drejta për të dalë jashtë territorit të Shqipërisë për 5 deri në 10 vjet. Ata mos dalin, se bëjnë krime dhe jashtë. Nuk du me trazire, nuk du me boll. Fatmirësisht unë kam lënë këtë vend, kam ansh si gjermane, më duket që është barabartë me një nendo të kushtetutës të Republikës Popullore të Shqipërisë, më duket se është numri 47, dënoheshin me vdekje, veprime do në tradhtia ndaj adheut, mos kthimin në Shqipëri, ata që tentonin për të prishur votimet e tjera. Drejt për arsye se s'ka drejt askush të prishë zgjedhjet. Kështë drejt pengosh tjerë. Po s'është e desëm, se kthehemi në diktaturë, si para viteve 90. Bërën verin, tel me gjema bëri. Njëdhën gjë të bërë dhe kërë. Kryeministri ka qenë zonësim, tani mos fol më. Po çfarë bëhet? Po çfarë bëhet? Ashpërsimi i kodit penal është i drejtë? Ja. Kryeministri duhet mendoj pak. Mos i futi njerëzit për plas, si për plas ti dhe mua. Se të dyja i ka ajo, edhe të mirën edhe të keqen. Thik me dy presa. Jo të gjitha, besoj. Të bëj burg pa. Të bëj burg pa. S'ka të drejtë të prishi asgjë. Unë kam frikë të vetë të votoj sot, në datën 30. Kundërshtarët thonë se kjo iniciative kryeministrit të bie ndesh me të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Sipas kushtetutës, askush nuk mund të pengohet të dalë lirisht jashtë shtetit. Do të lidhemi edhe një herë me qytetin e Shkodrës, të nderuar teleshikues, sapo njoftojmë se ka mbërritur kryeministri Edi Rama në qytetin e Shkodrës. Ndërkohë, në këtë momente po mban fjalën e tij ish-ministri i jashtëm, deputeti i Shkodrës, Ditmir Bushati. Për këtë pjesëmarrje, për këtë atmosferë, për Shkodrën që duam, për Shkodrën që duam, për fëmijët tanë, një Shkodër e cila ka ardhur koha që të shoh nga ardhmja. Një Shkodër e cila ka ardhur. Do të shkojmë edhe një herë në Shkodër, të nderuar teleshikues, vetëm pas pak momentesh, do të ecim me të tjera zhvillime. Ndërkohë, Kisha Katolike ka një tjetër apel dhe lutje në politikës. Konferenca e Peshkvore e Shqipërisë kërkoi politikanëve që të hapin një kapitull të ri dhe të harrojnë planet për të luftuar kundërshtarët. Jemi shumë të vetëdijshëm për situatën tepër kritike në vendin tonë të dashur, Shqipëri. Me këto fjalë kreu i konferencës i peshkënore i Kishës Katolike në Shqipëri, arqipeshki metropoliti i Tiranë-Durrësi Tim Zot Gjorzh Frendo,
ju drejtua politikanëve shqiptar duke ju bërë thirrje të hapni një kapitull të ri në politikën e tyre. Ju lutemi të hapni një kapitull të ri në politikën tuaj. Harroni fjalët e forta që ju vetë u keni drejtuar kundërshtarëve tuaj. Harroni gjithashtu fjalët që kundërshtarët tuaj ju kanë drejtuar juve. Harroni planet që kishit hartuar për të luftuar kundërshtarët. Harroni edhe premtimet me të cilat kishit mbushur mendjet e ndjekësve tuaj. Duke kujtuar harmoni fetare në Shqipëri, Imzot Gjergj Frendo i ka kujtuar politikës që këtë vlerë duhet ta mësoj. Jini të sigurt se shumica e popullit ton kërkon prej jush vullnet të mirë për të shmangur çdo rrezik që do të na çojë drejt një humnere vdekje prurse. Në këtë vendin ton të dashur, ekziston një traditë bashkëjetese ndërfetare në harmoni. Këtë vlerë të rëndësishme duhet të mësoni nga ne. Besimet nuk na kanë ndarë, mos të lejojmë që të jetë politika shkak përçarjeje për popullin tonë. Në Shqipëri çdo vit lindin 10 fëmijë të cilët nuk janë në gjendje të dëgjojnë. Për këtë arsye, në fillim të vitit nisi një procedurë tenderimi nga QSUT për të blerë çdo vit 10 pajisje dëgjimi. Blerja nuk është bërë ende, ndërsa mjekët e QSUT-s thonë se zvarritja po ndodh për shkak të ndërhyrjes të Komisionit të Prokurimeve Publike, i cili ka marrë përsipër që të ndryshojë edhe specifikimet të veçanta mjekësore. Ndjekim Alma Demirajn. Tenderi për implant koklear, i cili mundson që fëmijët që nuk dëgjojnë e përpasoj edhe nuk flasin të mund të kryejnë këto procese, duket se nuk do të zhvillohet kurrë për shkak të ndërhyrjeve që kryejnë kompanitë që duhen të realizojnë drejt në Komisionin e Prokurimit Publik. Ndërkohë që mjekët janë në presionin e familjarëve që kanë fëmijë me këto probleme, të cilët kanë dëgjuar që në vitin 2018 se implant koklear më në fund të kryhet në Shqipëri. Por për shkak të ndërhyrjeve dhe favorizimeve që u bëhen kompanive pjesëmarrëse në tender, është zvarritur pambarimisht tenderimi. Ky tender nuk ka për të përfunduar ndonjëherë, për sa kohë Komisioni i Prokurimit Publik merret me specifikime teknike. Në djenin time, Komisioni i Prokurimit Publik, KPP-ja, merret me anën juridike të çështjes. Nëse ata marrin edhe rolin e mjekut, atëherë le të shkojnë specifikime teknike, t'i bëjnë ata dhe t'i shpallin online. Ekipi i mjekëve të QSUT-s përllogaritit kostot e implantit, madje fondi planifikoi 50 milion lekë për vitin 2018, ku do të rimbursoheshin 15 pacientët e parë. U bën edhe specifikimet teknike dhe u shpall tenderi online. Përpara mbarimit të afatit, një nga kompanitë pjesëmarrëse u ankua në Komisionin e Prokurimit Publik dhe kërkoi që rreth 7 specifikime teknike të ndryshoheshin. Agjencia e Prokurimit Publik nga 7 specifikime që kërkoi kompania ndryshoi 5 ose 6. Pasi kompania e cila po favorizohet nga Komisioni i Prokurimit Publik nuk u mjaftua me ndryshimet e këtyre specifikimeve. U ndryshuan edhe këto 2 specifikime dhe kështu pra shkoi era e tretë që kjo procedurë shpallej online. U shpall prapë online, drejtoria e QSUT-s, pra zyra prokurimeve, i skualifikoi të 3 kompanitë për mungesë jo të rregullt dokumentacioni. Ndërkohë, kompania në fjalë u ankua prapë tek Komisioni i Prokurimit Publik dhe tani kemi vajtur prapë në pikën 0. Çdo vit janë 30 raste të reja të cilët kanë nevojë për këtë implant koklear. Qeveria pritet të bëjë ndryshim të buxhetit të shtetit këtë vit për të rishpërndar fondet, veçanërisht në ato projekte që kanë ecurim më të shpejt. Qeveria do të rishikojë buxhetin e shtetit në mes të vitit për të rishpërndar fondet e investimeve, por edhe për të korrigjuar planin e të ardhurave në përputhje me ecurinë e tyre. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Financave tregojnë se në 5 muajt e parë të vitit, investimet publike u realizuan 24.1% më pak se plani i periudhës. Sipas statistikave të detajuara, pjesa më e madhe mos realizimeve ka ardhur nga investimet me fonde të huaja, të cilat ishin 46% më pak se plani 5 mujorit, por edhe ato me fonde të brendshme ishin po ashtu më të ulta nga parashikimi. Në këtë situatë, rishikimi i buxhetit do të konsistojë kryesisht në zhvendosjen e fondeve nga projektet që kanë ecuri të ngadalë të realizimi, drejt atyre që kanë ecur më shpejt. Megjithatë, rishpërndarja e investimeve nuk është arsyeja sepse qeveria do të ndryshojë buxhetin. Ministria e Financave thonë se rishikimi mund të prek edhe të ardhurat. Të dhënat zyrtare tregojnë se në 5 muajt e parë të vitit të ardhurat e mbledhura në buxhet u rritën me 65 milion euro,
ose 4,5% krahasuar me vjet. Por në raport me planin, ato ishin 0,5% më të ulta, të diktuara kryesisht nga ecuria e dobët e të ardhurave nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Në gjysmën e dytë të vitit, plani i parashikuar i të ardhurave është dukshëm më i lartë nga i pjesës së parë, çka mund sjellë të tjera mos realizime duke imponuar shkurtimin e të ardhurave. Ndonse sipas Ministrisë së Financave në krahun e të ardhurave ndryshimet pritet jenë minimale. Mirë, do të lidhemi edhe njërë me qytetin e Shkodrës, atje ku po zhvillohen dy mitingje, le të themi ai elektoral dhe protesta e militantëve të Partisë Demokratike. Janë duke ndjekur këtë zhvillim nga afër dy gazetarët tanë, Anila Hoxha dhe Klodiana Zhivani, ndërkohë që përmban fjalën ish ministri i jashtëm dhe deputeti i Partisë Socialiste Ditmir Bushati, ndërkohë është Anila Hoxha në linjë që po na pret për të raportuar zhvillimet më të fundit. Ajo është vendosur pikërisht atje ku po zhvillohet dhe protesta e militantëve të Partisë Demokratike. Anila, edhe njëherë përshëndetje. Çfarë po ndodh aktualisht aty? Përshëndetje. Vazhdon Monika, vazhdon protesta e të gjithë atyre qytetarëve të cilët nisën marshimin nga Bashkia e Shkodrës në mënyrë drejt kordonit që ishte vendosur dhe para me vendosur që në mesditën e ditës së sotme, një kordon policor i cili tentoi dhe po i ndalon protestuesit të cilët kërkuan që të shkonin e të ndalonin pikërisht tubimin elektoral që po mbahet disa metra më tej në të cilin janë grumbulluar qytetarë të tjerë të qytetit të Shkodrës. Menjëherë sa po protestuesit u nisën fillimisht në formën e një marshimi, menjëherë sa po ata mëritën u konfrontuan me policinë duke hedhur lëndë piroteknike, ndërsa forcat e ndërhyrjes së shpejtë të qytetit të Shkodrës reaguan duke hedhur lëndë gazcielse. Kjo solli fillimisht me një largimin e protestuesve për shkak të efekteve anësore që ka gazi lotcielës, e mandej ata u kthyen sërish duke goditur edhe me gur dhe me sende të forta. Të paktën 4 herë policia reagoi duke hedhur gaz lotcielës për të ndaluar qytetarët që donin të parandalonin. Në një moment madje ata mbërritën dhe erdhën me një autoambulancë në mënyrë që ta çanin kordonin e policisë me autoambulancë, por sërish efektet e gazit lotcielës e dhanë efektin e tyre, përsa kohë me njëherë qytetarët u larguan. 3 qytetarë u mën ndjenjat nga efektet e gazit lotcielës, e për këtë arsye njëri prej tyre u largua me autoambulancë, ndërsa 2 të tjerëve ju dha ndihma nga qytetarët e tjerë duke u hedhur kryesisht ujë në mënyrë që edhe ata më pas janë çuar. Pati një fjalim në fakt nga kryetare e bashkisë, zonja Voltana Ademi, e cila tha se protesta do të vazhdojë sipas saj për të kundërshtuar, jo vetëm sipas saj qytetarët janë të lirë të marshojnë në qytetin e Shkodrës, sepse sipas zonjës Ademi, qyteti i Shkodrës u përket shkodranëve, edhe ajo u shpreh irrituar për sa kohë nuk e lejonin forcat e ndërhyrjes të policisë për të kapërcyer më tej. Vazhdojnë fjalimet e demokratëve dhe të protestuesve, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë këtu, e gjithashtu dhe policia nga ana tjetër një situatë e pazakont për qytetin e Shkodrës, përderisa kanë mbërritur forca të konsiderueshme të policisë, të Gardës Republikës, e madje janë sjell edhe nga forcat e ndërhyrjes nga qyteti i Fierit, në mënyrë që të garantohet tubimi elektoral i cili po mbahet pak metra më tej, e kushtërisht nga njëra anë dëgjohen thirrjet ramaik, nga ana tjetër dëgjohet entuziazmi atyre qytetarëve që mbështesin e do të dëgjojnë kandidaturën për zgjedhjet lokale të 30 Qershorit. Nuk mund të themi se sa do të zgjas kjo protestë për të cilën pjesa e opozitarëve vazhdojnë dhe janë të patundur, të vazhdojnë dhe të qëndrojnë këtu në rrugën që lidh pikërisht vendin që ata zgjodhen për të marshuar, dhe që siç duket nga ana tjetër dhe policia është e patundur dhe nuk lëviz në mënyrë që mos i lejojë këta qytetarë të vazhdojnë më tej. Po Monika. Anila Hoxha, unë falenderoj për këtë raportim më të fundit pikërisht nga protesta ku janë vendosur militantët e Partisë Demokratike nga një anë e qytetit, ndërkohë të uroj t'ia dalësh mban sepse do kesh një punë me sa duket të vështirë edhe në kushte të vështira në të cilat ti po punon. Do të lidhemi tani me gazetarin tjetër tonin, Klodian Zhivanin. Klodian, çfarë ndodh aty? Ku je ti në këto momente? Atëherë, unë jam në mes të 2 kordoneve. Policia ka krijuar 2 kordone dhe jemi, mund të themi, në një zonë neutrale mes protestuesve të Partisë Demokratike dhe atyre të Partisë Socialiste pak më tutje. Në këto momente janë përfaqësuesit e Partisë Demokratike, të cilët njëri pas tjetrit po marrin fjalimet e tyre. Në këto momente është kryetarja e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, e cila në fjalimin e saj po e bën thirrje edhe antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Socialiste pak më tutje që të bashkohen kësaj proteste që sipas saj është për të shpëtuar Shqipërinë nga
bandat. Pak me tutet paktën nga entuziazmi që po shohim, besoj se do të mërri tani edhe kryeministri Edi Rama, ndërsa këtu pas me jetë shikën edhe qartë edhe protestuesit e Partisë Demokratike. Për momentin situata është të qetë, nuk ka përplasje, nuk ka përdorim të gazit lotësjellës. Dhe sa duket dhe përdorimi i gazit lotësjellës ka dhënë efektin e vetë. Në këto moment është duke folur dhe kandidati kryetar Bashkisë i Partisë Socialiste. Në këto momente po mban fjalën e tij. Dhe në anën tjetër po ndjekim live pamjet nderuar teleshikues nga protesta e militantëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë marshuar sot për të kundërshtuar pra zhvillimin e këtij mitingu elektoral në qytetin e Shkodrës. Ndjekim disa momente pikërisht kandidatin për kryetar bashkie të Partisë Socialiste në qytetin e Shkodrës. Prandaj, vëllezër dhe motra, unë kërkoj nga secili për ju, çdo banor i Bashkisë Shkodrës, mbështetjen tuaj dhe me datë 30 qershor, të gjithë bashkë të fitojmë zgjedhjet dhe të fillojë një kapitull i ri për Shkodrën e bukur, për zojën Shkodër. Veprat tona do fillojnë që në mandatin e parë, që në 4 vjeçarin e parë të qeverisjes së Partisë Socialiste që do drejtojnë Bashkinë Shkodër, më në fund mas 28 viteve qeverisë nga Adjata. Duke ju falenderuar për mbështetjet që më keni dhënë, që më jepni sot dhe do më jepni me datë 30 qershor, unë ftoj kryeministrin e Shqipërisë, zotin Edi Rama, për të marrë fjalën e rastit. Shumë faleminderit për këtë mikpritje dhe padyshim për mbështetjen që ju të gjithë këtu të pranishëm i jepni Valdrinit, i cili ju siguroi se do të jetë një kryetar bashkie që do të nisë të shkruaj një kapitull 3 transformimi për Shkodrën. Dhe dua t'ju them diçka. Jo juve këtu, po edhe atyre që s'janë këtu. Jo vetëm socialistëve, po edhe demokratëve. Gjithë atyre që jetojnë në Shkodër, apo që janë të lidhur në një mënyrë ose një tjetër me Shkodrën. 4 vjet më parë, ju thash vlonjatëve se ishte koha për të hapur një kapitull transformimi. Dhe kushdo që e sheh Vlorën sot, krahasuar me 4 vjet më parë, faktikisht e ka të vështirë ta njohë. Ndërsa sot ju them të gjithë shkodranëve që Shkodra e 4 vitet tashme është ndër tjera edhe sfida ime personale për të bërë së bashku me Valdrinin më shumë se në të thuaj se 30 vite dhe marrë së bashku në drejtimin e atyre që sot Kemi qenë së bashku drejt për së drejti nga qyteti i Shkodrës, nderuar teleshikues, ku kemi përcjellë zhvillimet më të fundit atje. Ishte fjala e kryeministrit Edi Rama, mbajtur në mitingun elektoral të ditës së sotme për zgjedhjet vendore të datës 30 qershor. Dhe në anën tjetër të qytetit zhvilloi pikërisht protesta e militantëve të Partisë Demokratike që kundërshtonte pikërisht zhvillimin e këtij mitingu elektoral. Gazetarët tanë Klodian Zhivani dhe Anila Hoxha janë duke ndjekur nga afër këto zhvillime politike, por minut pas minuti ju mos u largoni, sepse në kanalin e dytë të Digital në Top News do të keni sigurisht edhe vazhdimin e tij. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë me